Seriali Love Bugs do të vijë shpejti në Shqipëri, i shqipëruar dhe i përshtatur me emrin Tenxherja Kapakun. Në Itali ky serial ka filluar në vitin 2004, por në Shqipëri e dini se kush do të jenë protagonistët. Është mësuar se aktor do të jenë Elvana Gjata dhe Romeo Veshaj. Elvana duke se do të xhiroj paralelisht si për serinë e dytë të filmit Dy Gisht Mjalt, ashtu edhe për Tenxherja Kapakun. Me sa duket, Ylli Popit po i përkushtohet gjithnjë më shumë viteve të fundit aktrimit. Pasi edhe studimet e saj, kujtojmë se i ka përfunduar për regjizur.